Ja, atëherë rifillojmë seancën. Besoj pretendime të tjera dhe parashtrime të tjera në lidhje me këtë pikë të rinë të ditës nuk kemi. Mirë, atëherë fillimisht shprehemi në lidhje me kërkesën e paraqitur nga Partia Socialiste. Në vlerësim të asaj çfarë u parashtrua nga ana ime si komisioner, dhe bazuar në dispozita përkatëse të kodit zgjedhor, vendos rrëzim e kërkesës Partisë Socialiste për shqyrtimin e versionit të fletës votimit në përmbajtje të së cilës kandidatët janë të shmuar vetëm sipas numrit rendor në listën shumërore të paraqitur prej tyre si subjekt zgjedhor. Atëherë, në lidhje me përmbajtjen e fletës së votimit, vendimi i komisionerit është ky: miratimin e fletës së votimit me përmbajtje sipas lidhjeve respektive për çdo qark në formatin landscape, duke përshtatur si pas numrit të kandidatëve, madhësinë e fondit dhe stilizimet e logove. Për lehtësitë kuptuarit, këtë do tjetë formati i fletës e votimit. Kuptohet që për çdo qark, mënyra e të shkruarit, fonti dhe karakteristikat të tjera teknike të shkrimit, do të varen nga numri kandidatëve për çdo qark. Tash i për mos të demonstruar të gjitha, këtu kam qarku me fjerit, qarku thjesht për ilustrim, qarku i Tiranës, qarku i Vlorë, dhe gjitha qarqet me radhë nuk prozgjaten. Atëherë, ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe publikohet në faqen zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në kas brenda 3 ditëve nga shpallja e këtij vendimi. Faleminderit. Mbyllet kjo pikë e rendit ditës. Zoti Kaso, fjala për ju. Faleminderit. Një çështje që është jashtë rendit ditës. Faleminderit zot komisioner. Jo, doja një saktësim edhe te dispozitivi i këtij vendimi, se dhe përmendet kërkesa jonë përsa i përket, sigurisht, si që miratua aty me emra, por përsa i përket versionit portret, për të paktën të përmendet këtë çështje. Po të dyja, si versioni portret, të themi, si edhe ai që propozoi Partia Socialiste, nuk janë konsideruar dhe këtë do të jetë... Thjesht të përmendet vendimarrja, ndërkohë që problematika e dytë lidhet me një çështje jashtë rendit ditës, të cilën unë do ta përmendja. Kemi të bëjmë me raste flagrante dhe të përsëritura nga gjithë kryetarët e bashkive, të cilët në bazë të ligjit dhe në bazë të udhëzimit që juve keni miratuar, në mosgaboj udhëtimit nr. 6, kanë për detyrim që të përcaktojnë 35 ditë përpara ditës së zgjedhjeve vendodhjet për gjitha subjektet të materialeve propagandistike për mënyrën e shpërndarjes dhe të raportimit të tyre në çdo bashki që ata administrojnë. Sot jemi 25 ditë përpara datës së zgjedhjeve dhe jo vetëm kryetarët e bashkive nuk e kanë ushtruar këtë detyrim ligjor, pra janë 10 ditë në shkelje të detyrimit ligjor, por nga ana jonë u është drejtuar me shkresë zyrtare të gjithë bashkive të Republikës për të përcaktuar vendodhjen e vendeve ku subjektet politike do të bëjnë fushatë zgjedhore në bazë të parashikimeve të ligjit dhe në bazë të parashikimeve të udhëzimit nr. 6 të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për këtë çështje. Jo vetëm që nuk kanë reaguar, por
jemi përpara një situate inercie totale, pra kur nuk denjojnë as të kthejnë përgjigje shkresave që i drejton subjekti më i madh i opozitës dhe jo më t'i caktojnë vendet për të bërë fushat në të njëjtën mënyrë me Partinë Socialiste. Kujtoj këtu që gjithë 60 bashkitë, të cilët administrohen drejt për së drejti nga të emëruar politik të Partisë Socialiste, kanë përcaktuar vendet në gjithë qytetet dhe në gjithë territorin administrativ që ato mbulojnë, vetëm për një subjekt zgjedhor që është Partia Socialiste e Shqipërisë, në shkelje flagrante të ligjit. Siç e thash më përpara, kanë detyrimin ligjor që të bëjnë të përcaktojnë vendet, të përcaktojnë në mënyrë të barabartë dhe këtë ta bëjnë në një kohë sa më të shpejtë. Nuk e diskutoj këtu që duhet kishin kthyer përgjigje, nuk e diskutoj këtu që duhet kishin vënë sipas udhëzimit në dieni komisionin qendror të zgjedhjeve për ato gjërat që ata kanë detyrim që t'i sigurojnë partive politike. Dhe kërkoj nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të merren masa urgjente për zgjidhjen e kësaj situate. Ne si subjekt zgjedhor, publikisht bëjmë dije që jemi duke përgatitur 60 kallëzime penale për 60 kryetarë të bashkive që nuk e kanë ushtruar këtë detyrim ligjor, për t'i çuar që ditën e nesërme të gjithë përpara përgjegjësisë penale. Meqense Komisioni Qendror të Zgjedhjeve ka tagre që jep ligji që të ndërhyjë në këtë lloj vendimarrje dhe ta le themi, jo vetëm të kërkoj llogari nga njëra anë, por edhe këtë masat, mund të marrë masat tjera proaktive, ftojmë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që në radhë të parë të futet në komunikim të menjëhershëm dhe në radhë të dytë të japi fund kësaj situate abuzimi total. Jemi në kushte që s'ka ndodhur ndonjëherë në ndonjë palë zgjedhje, kur gjithë pushteti vendor administrohet nga një forcë politike dhe kjo forcë politike ka uzurpuar çdo hapësirë publike, jo vetëm në teritoret e bashkive dhe në teritoret urbane, por dhe në teritoret rurale, dhe për më tepër, në kundërshtim gjithashtu flagrant të ligjit, ka uzurpuar dhe gjithë pjesën në administrim shtetëror që gjendet buz rrugëve nacionale dhe buz autostradave. Kujtojmë që në bas të kodit rrugor dhe në bas të ligjit, këto si përfaqe janë në administrim të drejt për drejt të drejtorisë përgjithë të ARSH-s, autoritetit rrugor, i cili është i vetmi që ka kompetencës bashkë me subjektet private që administrojnë të ashtu quajturat vende për këto banera, ka kompetencën që të përcaktojnë nëse do të përdoren këto hapësira reklamuese apo jo. ARSH-ja është një institucion publik, është në varësi, me sa di unë, të një ministrie konkrete dhe të një ministre që është garuese në këtë garë zgjedhore, siç është le të themi çdo kandidat që për sa ligji e paracakton si subjekt zgjedhor, kështu që dhe në këtë rast kemi të bëjmë me një abuzim flagrant të detyrës. Kujtojmë raste jo më larg se ditën e djeshme, është evidentuar, kemi material fotografik dhe t'ia përcjellim edhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që gjithë rruga Korç-Tiranë, pra gjithë ky aks nacional, nuk ka hapësirë reklamuese, e cila përdore dhe për qëllime publike si ullje shpejtësisë ose si evidentimi i vendeve të rrezikshme që të mos i zënë me banera të Partisë Socialiste. Kjo që është një situatë pa precedent dhe e pa ndodhur ndonjëherë, e sjell zyrtarisht në vëmendje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, së bashku do ta dërgoj dhe materialet filmike dhe fotografike që neve kemi paraqitur. Në qoftë se është e nevojshme, unë ju lexoj edhe datat e shkresave, nëse duhen për rekord të shkresave që neve si subjekt politik u kemi dërguar kryetarëve të bashkive në mënyrë që të ngelen të memorizuar dhe KQZ-ja të ketë mundësi që të verifikojë. Më jepni vetëm një moment kohë. Për shembull, po ju lexoj vetëm disa. Që në datë 29 mars është dërguar bashkisë me Malie, Beratit në datë 30, Patosit 25, Tepelenës 29, Urës Vajgurore 29, Poliçanit 25, 29 përmetit, që t'i caktojnë, Vlorës datë 30, Selenicës datë 29, Fjerit datë 29, Tiranës
ishtë drejtuar nga disa degë të Partisë Demokratike në varësit të ishënjësive administrative, duke filluar që nga dhe 23, dhe duke përfunduar ditën e djeshme, Rogozhinës në datë 29, Vorës në datë 30, Kamzës në datë 30, sepse jo vetëm si këshin caktuar, po ende sot që flasim, nuk kanë përcaktuar, nuk kanë kthyer përgjigjes që do t'i përcaktojnë këto vende apo jo. Kështu që kemi të bëjmë me një shqetësim të madh dhe kërkojmë në mbledhjen e radhës që ju do të ndërmerrni të përcaktohet sa më shpejt hapësira në përputhje me ligjin. Faleminderit. Po faleminderit zoti Kaso. Mbajtëm shënim pretendimin tuaj në lidhje me lëndën përkatëse. Do t'i adresojmë këto shqetësime në mënyrë urgjente kryetarëve të bashkive, do kërkojmë për tyre informacion në lidhje me zbatueshmërinë e aktit KQZ-s mbi vendosjen e materialeve propagandistike gjatë fushatës zgjedhore. Po kështu, do t'i kërkojmë informacion në autoritetit rrugor shqiptar në lidhje me vendosjen e billboardeve në anës rrugëve nacionale. Po, faleminderit. Kemi pikë tjetër në rinë në ditës të shtuar? Emërim zëndësim komitë antarës KZZ-s? Ok, mirë. Faleminderit, seanca mbyllet.